Mirë, Jo, jo. Ik se kapim live. Mos më sha budalla. Është bashkë me diamant. Nuk e djali Mos më keq sha ai. budalla. Ja, dhe me atë s'kam ndonjë gjë. Do na shaj Ai Gresa. e gjithmonë privat mo, më ka folur. Ora, ty Laurenti, vlla, ashtu të kërkuar për Durrës, çfarë ke shatit të? Kush është ku është në çfarë vende? Në Durrës është tash, mori mu me kamer ku është ai bythqiri, tha kush bythqiri thash? Ai tha është ai, or ti thash budalla se kena shok mos u shaj. Jo, mos bëjmë trika, ik, ik se të marr pastaj se jam me njerëz. a. Është të kërkuar për Durrës. Mirë se tani ik, ik. Foli vet o Florent. Ku je o shik? Hajde të marr për pak, hajde, hajde se jam në Tiranë. Verëm shtëpi është tu pi mall. Do vi me X6 atë zez, ku je? Ne ne motër po si ishte tu pi mall tani, e që thosh ka shu gjatë vesh me gjatë. Po diamant, dëgjo tash. Dëgjo pak diamant që të merremi vesh, ne pse të kam shallun ty apo pse jena kap në dy. Tash është muhabeti kështu vllai. Unë veten time kam treguar se iku se kam lënë herë dhe ty me të pas shok nesër, unë edhe këtë. Allah, nuk kam pas në njerë kuj me atë, unë e kam pështjetur atëherë, o vlla, tërë jetën. Ai se Jo, ka- për burr, jo, Ai se dhe ai e di shumë mirë. Nuk kam unë gjë kundra atij, po e di ku e mora i natë atë se e di çfarë bëri ky. e. Ishte futur me atë, as ti me atë, Ali. Edhe çfarë bënte, e. Ishte kunja, ishte kunja, unë atë live edhe po e shikoja. Dhe ti duke me ditur që unë jam te ty. E ti më edhe shkunja për mua. Që iku mi the kunja mua dhe pa në krahun atij. Po me me Aleksin me këto çka ke ai mbyllë muhabetin. Valla, Aleksi më ka prem deskën, valla. Aleksi një. Ë, Klevioli 2, O diamant. Aman Allah, mos Fabio deri zemra. diku se Fab ta Diamant. me i kam nxjerr unë. A i ta çojmë I kam i kam dhënë i kam nxjerr të famshëm. U fut, Ja se i qive rap, ja mër burr se i qive rap ti ke. ma mu bef kancer kjo. Allah më dënon të jetë. Po va, po kush e njihte e va, ai ça bëri, unë isha në punë, doli, doli nga punë, doli. Edhe ça bëri, u fut me intriga që bënte si keqe, si... O, o Greca ke telefon E, tjetër aty? e, mësoi njeri, brenda në Peqin, i tha, do shash në Ape njerëz, në çfarë do të Ka e dhe në fund. Ape njerëz, kam çuar një mesazh privat, shikoj një herë. Ej, Sha, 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 sha. Shkoj në Instagram, shkoj në Instagram. Po s'ka vaj Instagram për zotin. O vlla, i kam qenë i pari unë Instagram, o vlla. Ta i kam dhënë unë fam. Sa shikoj. Ja dhe ke mere Fabio tu shumë pyetje për mua. Ore, di unë diamant, po ti fillove, fillove ca kohë vllai, fillove tu i sha gjithë, fillove tu i sha Jo, kohë. jo, jo, ke ka pjesë, nuk kam sha njeri jo. Apo tu Nuk mush kam kupa, sha njeri. O vlla, Apo tu mush kupa. unë nuk e. Gjo, ke dëgjuar ti gjej një video që unë e kam shar Alex Zishën nga Europë. Gjej një video ti që unë e kam e kam shar në njeri në Europë pa lidhje. Vetëm pa lidhje nuk shaj. Po Greca hape çik chat, ka shkuar Pa bëjnë atje. hape çik atë mesazhin e Një valla. sekond, o sheik, hajde hape çik live-in, o sheik, hajde hy çik te live-in, se për ky pas ka respekt për ty vllai, po nuk e di, hajde hy her live ta marrim vesh. Jo me Ka Europë, shkuar- ka pasur e gjë. Kjo adresë hape çik mesazhin, o Gresa. Valla, Hape çik ka ca mesazhin. gjëra që dua të sqaruar. Ky Po ka ja, ta thënë me thirrë. më qitë tjerë privat. Valla, më ka e, më ka thënë do vi takoj. I kam thënë hajde, 12 natës e ke derën të hapur. E kam respektuar një milioner. Sheikun unë e kam respektuar që kur vinte tenxhere në kokë e dilte na për Durrës na për Tiranë, o bish. Ku ka qenë vampir kështu? Po vdek paga, ja te ke gjallë. Ta shaj, Unë o kam sheik, qenë hajde her këtu, hajde te live-i për kokë ta, hajde Unë se kam s'ka pjellë. respektuar. Ai pa hajde, afro her te live-i. Se s'e për që O, i diamant. kam dhënë famë, i kam dhënë respekt. Kurse këtyre i kam dhënë famë, se si njihte njeri. Ky u fut vetë me të nxjerrën kokë. O sheik, hape çik live-in. Jo, jo, hajde. O vlla, Ja, ja, po vjen flas për tjetër, nuk i njeh. Jo, jo, mos ik. Po sa ne makinë. Nga në motor jo orti. Ta marr Po makinë. vlla bjerë ku jemi, o vlla. Po jo, mos ka. Tash ai e sheiku ta pimë një kafe, o Gresa. Ja se po vjen live, po vjen live, ta sqarojmë çik. Ë? Prit ta kishim ta kishim çu mos ta marrësh në makinë kotë, po ç'do i makinë? E vjen, çoje. Ata po mor po, po ata mrena. Po i ka mos ta haj kare. Po sa ka marrë Jo, ma këtu gjithë çantën. Po duhet të ta. Di se mbaj. Po Flauren, në gjithë mund kapesh e burr po me sheikun, jo se Ja sheiku valla, është. po ti ngatrojmë gjëra. Njeriu në qafë. Vaj e, flet vërtetën. Unë jam Nuk më e, nuk më e time. O sheik, qa bore, si kalove? Ka bona, si e? Mirë. Gjoga, që ta ditë pak të një ndoshta. Ndoshta Diamant, që që kam sharë unë të kam bërë. O Diamant, ja ku e ke, ja ku e ke. Një sekond, para se të flasim, ja ku e ke Sheiku prezent. Qofsha çuni me ropqim, qofse ne si kena prej biletat kur kena ardhur në Greqi me u zënë me ty. Ja ku e ke këtu pyete, ky më thoshte jo, jo. Ora, hajde do shkojmë ta kapim, jo, atë ka sha. Do shkojmë ta kapim, jo. Për kokë familjes po e thash, kena ardhur për kokë vllajt, ja ku e ke prezent se Po doja të shtëpisë do vritesh, se unë tërë kohë rri, e, unë rri me hekër me vete ke. Nuk ka lidhje vllai, unë e kisha Po çun. E, më vdekshin të tre vëllezërit që kam në ishull, prit marr celsin e makinës dhe me Torinos unë le të bllokohet ky live i kam shira. Do ta e do ta nxjerr nga vetëm nga qeska ta shikosh. Jo, Po. në çantën e mbaj. Ma po them, me rob shtëpie, ky nuk do dhe unë i thoja hajde, hajde, hajde. Sport na për shok. Unë me që iku nuk kam pas asnjëherë që e kam respektuar, thash dhe njëherë. As Nuk i unë kam pas gjë me ty vllai. Nuk i kam dhënë Moment kur e respekt. kemi shokun tim e ke edhe me mua, se unë s'jam. Dëgjo, dëgjo. A e kupton çfarë Vjen them? Greqi, e vjen Greqi për gangsterlik, ne në motor do e. Do ishi degenerur, mas e e për të vrarë, jo. Për kokë familjes, dëgjo këtu, për kokë vllait nuk erdha për gangsterlik, u thash, ai ai ju ka thënë do ju qiro, ai ka thënë do i qi motrën. Hajde shkojmë, ot na i qi, ot ja qimet, mbaroj mobi. Valla. Jo, më thoshte ty mua. Dëgjo, Por hajde me dëgjo. mua i thash. Jo, unë ja kam prej biletat, për kokë vllait ja kam prej biletat e kam marrë me Po tartë. si erdhët të valla, e, unë Greqi. Po A se si miku- ka thot? Miku interneti e burr. O Sheiko. Ja ku e ke diamantin vllai, as nuk po të shan, as nuk do me çaj, thotë kam respekt për Sheikun, pse e ke bërë që ta Nuk shan? kam respektuar unë ty. Po vlla, Këtë një vërtet sekond, ta këtu. shpjegoj unë pse më ka sha diamanti. O diamanti, një sekond. Unë të kam thonë ty do vi ke thonë hajde më ke respektu e di unë që në fillim. Ti më ke thonë mu kur kur unë një herë më ke kërku live ti mu në maj men si sot. Ka qenë ve Rëp, diamantit, rëp ka folë vërtetën. gjo, Nuk bën. gjo këtu, gjo. Gjo pak, një sekond. A Tha, ty më i tha vjen, shumë a ty çuna, më thoni vjen. diamantit. Një sekond, prit. Tha, i tha shumë çuna, thoni diamantit, prit se jam të tregu histori e do e fus tani. Edhe ky më shajti. Na kupton? Kaq, kështu ka qenë historia, unë e maj mend si sot. E, në live me Aleksin, aty më ka i turi fare. Se unë s'të shaj aty. Unë Ku kisha ma tre lek, vjet të ku ma lek se u bë kohë. Po, vlla, për kokë nënës ta kam Ma marrë lek. telefonin në Instagram, ke pas e, ke pas numrin tim, kena fol bashkë 100 herë. Unë jam e, jam ata, jam nga ata që them prap, që kur nuk kam gjë me ty personalisht, se po të kem urrejtje ose të kem inat, do ta kisha thënë mirë, gjë këtu, po edhe një drale. Po vlla, unë jam dakord, unë i thash. Ja po e ke prezent se erdhi. Ika po qera, Ja, Ja të parë, ja po e ke për respekt tani. Ja po e ke prezent se unë isha live, nuk e dija që do ishte më atë. Edhe A do anë muaj të këtu? Kjo është puna diamante. Për shembull, mu Sheiku apo tjetër tjetër thonë se Greta u mëri se është Sheiku çun e. mirë, hajde bim qafti 100 rrob, ta kupton? Dëgjoni këtu e të dy, vetëm të dish, vetëm kaq. Të dy nuk kam gjë vllai me juve. Nuk Ora as ne s'kena gjë me ty. A e, po. bravo. E kam Ja, fjalën e, që pa atë që thash, ma, e, ma jep çik vetëm e çantë, në çantë. Jo, në çantë, po ti. O Sheik, po bën e shakaja, nuk shaj njeriu, kam shaj gjë unë ty valla. Dhe sa do Ma e bie po. E, e çanta ime kjo. E çanta ime kjo. Unë po nxjerr vetëm kaq. Le për vaj kanë, po le. Nuk e nxjerr për gangsterlike. Unë jam nga ata çuna që unë e tërë jetën time, tërë jetën time kam qenë me me gjëra dhe do, do vdes me gjëra. tash ai kasetofon. Kë, shife një herë këtë telefon. Shife mirë. Po është zi. Jo ty, ore, jo. po, Ka kë? Ç'është kjo? Se rrota, ç'a janë këto? Po ja. Ja ta nxjerr unë ferrotën tani. Ç'a janë, e kam thënë ç'a. Jo, në një çaketi se marr unë përsipër. Vetëm kaq po nxjerr unë. Jo, mos e nxirr se ta bllokojnë live-in. Po do Sheikë ta marrin vesh më burr. Po, I po. pas kemi dhënë buk fukarajt, o kar. Vorrot kari, i pas kemi dhënë buk fukarajt. Tamam na pas ka rujt zoti. Iqe, iqe, iqe. O diamant, gjo tash se do thush është në plan. Unë Gjo nuk shes sport kot. O, diamant, Unë gjo pak. e, Do ishim zënë, do ishim vrarë kot. gjo pak, për kokë familjes, E gjashtu. për kokë familjes, gjo pak, Po, shif. ja thon, ino unë e unë e kam shkrep me. O vllai, gjo pak, o, o, o diamant, gjo e sekond tash. Ja Për të kokë familjes, fusin mo. Por gjo pak mër burr. Se po të kishim fol jashtë, kishim fol jashtë live-it, do thoja kam bërë me plan. Unë isha këtu Ulla erdhi ka se fol me të vllaun, O të se vllaun. trego pak, trego pak për çaj preva biletat unë që ikëm Greqi. Edhe si kena ik. Për çfarë arsye? Po, po, Kena, po, i kena po, pre me, po, me tra aty o diamant. Po, I kena pre me tra aty me rëp shpije. në në motër e ti e më ka thënë mu që ka ardhë e filani për ty këtu. Për nasin. E ka e ka marrë vesh. Ne, po, ne, o diamant, ne jena nis me tra aty, kena marrë hekra me vete, gjona me tra. Po, na kanë ndalu njerëzit se kanë thonë diamant, I le pas se kemi e kena dhënë robin tonë. Oskar, Po dha ka O, kari, fol me po, Po na vllai kishte vrarë për rob i pas kemi dhënë buk fukaraj se pas ka pas me vete me rob shtëpie. Ikën Po na jeta kishte qia vrarë. motrës. Aty mund Po mirë mes është Athina. Ika. Ba, ba, ba. O she ikë, po mirë mor bythësisht gjithë jetën tate do kishe pas në shok si mu që më ke njohur në TikTok do isha vra për ty. Lena. Jo, rob, do diamant, me rob shpije, i vetmi rob që më ka thonë, hajde shkojmë t'i bim, se të ka shaj Po ty. dha, e, ke gjallë e të qorri nga Lushnja. Më kanë zgjedh vllanë e këtij në telefon, kam fol me vllanë e këtij. I kam qeru muhabetet, i kam thënë si burrat. Bëj të vajt, se nuk i kam borxh. Nuk e njoh fare, kam thënë. E vlla. Kurse atë tjetri Po, tash. po, e di se ai- Ku si vlla? Futem tam. Gjo vlla. Në në motër qoftë se unë nuk kam pas hile ose qoftë se kam inat kundra jush. Prit, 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 futem Jo, ku jo, çak. ka i. Shkojnë desha dhe pa. pa- pa- Jo, ti. e- Jo, ti. e- Ku je, më? I kanë se erdhëm, ik se po na Diamant. po na ndjekin të gjithë. O diamant. A do të themi gjë diamant? Gjithë na s'kua. E vlla. Shiko të themi gjë që të merremi vesh. A di pse kena ndalu muhabetin me ty? Herë shej ku je dhe që të pim kafe tani o vlla. Se bën shaka, ju Jam kam Tiron, shanë. jam Tiron. Jam Tiron. Nesër do veten në Tiranë të Gresë. O sheiko, o Herë, sheik. A do vish në Fier me mu të ikim te Gucci? Po ikim, o, kur tu, hajde se kam unë makinë ikim. Sot e, Tashi. prit Aleksi unë duhet. Ha. Prit jara. E kam seriozisht. Hajde, mo, po, hajde se të marr privat. O, Florent, hajde takona në Durrës kur ti atje të bëj Prit telefon. o kar. Prit mos Po ik. s'ka bateri, Prit o, ta marr thash, du mu Gucci. fik. Një minutë ta marr Gucci në telefon. Po vlla, të fjeresh Gucci e. Po, ja ta marr. Merë, thuj, atë vim atje, thuj. Do vinë tre çuna, tha ma çuna me serë. Uli mirë. Body, e, për bodyguard kena Florenti. Prit pak are. Në Fier ne kena shok tonë, po. Prit pak o burr. Do këtë mbyll thirrë se është live. Më duket është live. Hajde Është merr live Gucci privat, merr privat se s'kam ika se s'kam bateri, ika. Dil pak, dil, dil. E do Po vish, Florent, mos gënje për zotin, do vish. a vlla? Do vish të me. Ku? Tu në do ikësh në Durrës. Fier sepse unë çunin e tezës Gucci e kam pasur në burg në Berat, në Kosovë, prandaj dua të vi Pa, me unë me do, ju. unë do iki për Fier se Gucci ka dy ditë që më thot hajde hajde, do iki. Po ika sot do ndaloj në Durrës, takoj ty, do iki për Fier. Po më thoj më të pak se ku do dal unë vlla. Po pra, mos po nisë do të marr telefon, sot jam në Tiranë. E po mirë, nis pas te ka i numri ku të thash WhatsApp, WhatsAppin. Po, se nise po të lidhet pak me.